Rrugët e amortizuara në shumë lagje dhe periferi janë një problem i kaherëshëm i qytetit bregdetar. Rrugët të lëna në harresë me gropa të cilat tani në dimër mbushen me ujë dhe bëhen të pakalueshme, ja has në çdo zonë të banuar. Rrugët e shkatruara ja vështirësojnë banorëve jetesën, pasi shpeshherë ata janë të detyruar të përshkojnë këto segmente rrugore. Banorët e një lagje në Shkozet prej vitesh hasin çdo ditë vështirësi në kalimin e rrugës për shkak të infrastrukturës së dobët. Kalimtarët dhe drejtuesit e mjeteve shprehen shqetësimin e tyre duke thënë se në këtë rrugë ju duhet të kalojnë edhe fëmijët. 5 metra rrugë që më shtrohet. Tu janë familjar, janë me fëmijë, darin donësit e më kuton. Me zi kalojmë. Si a boni tani ndimër? Ta shte në përbalë, në përlëshë. Vestir, e s'po qërë të bëjnë. Do më kalojnë, ne ujë malë. Rrugët e dëmtuara dhe as pak të mirëmbajtura janë panorama me shpesh që hasi rëndomt kudo në përlagje të qytetit.